Doja të vrisja gjyshin tim, ja çfarë më ndodhi. Trondit, aktorja e njohur, tregon momentin e frikshëm. Aktorja e njohur Sharon Stone ka rrëfyer detaje nga jeta e saj personale në autobiografinë e saj. Një ndër deklaratat më tronditëse ishte abuzimi seksual i gjyshit të saj ndaj së motrës, e cila ishte vetëm 5 vjeç. Aktorja tha se zemërimi që kishte ndaj gjyshit të saj shërbeu si një motiv për interpretimin e rolit në Basic Incest, si një vrasë seriale. Unë njëherë mendova se doja të vrisja gjyshin tim duke e goditur me thikë, dhe kur kam luajtur në film, shfryva gjithë zemërimin. Lëshova errësirën që kisha brenda, ka thënë ajo për New York Times. Në vitin 2001 ajo posoi një goditje të rëndë e cila përveç shëndetit të saj shkatëroi karrierën, familjen, pasurinë financiare dhe famën ndërkombëtare. Në autobiografinë e saj, ajo i riktheu atë moment të tmerrshëm. Unë hapa syt dhe pash para me disa centimetra nga fytyra ime. Një i huaj i përsosur më shikoi me aq butësi saqë mendova se isha në prag të vdekjes. Një buri bukur po më ledhaton të kokon dhe flokot. Për një moment shpresoja se a ishte atje sepse më donte, por në vend të kësaj a i tha, ke një hemoragji në tru, ka treguar ajo.